Mirëmbrëma gjithë të dashur miq, mirë se erdhët. Natën vonë mërkurë dhe sot është data 31 korik. Nuk më besohet, por ne kemi mbritur në fund të këtij sezoni televiziv. Më në fund, por do ta shijojmë deri në fund të sezon televiziv, sepse mbrëmjen e sotme, si çdo të mërkurë tjetër, do të flasim për art, për kulturë, edhe sigurisht do të flasim pak për atmosferën verore. Do të ndizet pak studio e natën vonë mbrëmjen e sotme, duke marrë parasysh që ne sot do të takohemi për herë të fundit, paktën për këtë sezon. Do doja që të gjithë ne të kalonim pushime të këndshme e të gëzueshme dhe më pas kur të rikthehemi në shtator, të jemi të freskët për të parë çdo lloj gjëje që do ndodh në jetën tonë të përditshme. Ne sigurisht do ta bëjmë këtë gjë deri në fund. Por gjithsesi, sot do ta nisim me kulturën e më pas do të bëhemi shumë në këtë studio për të folur pak për muzikën e verës, për të folur pak për shijen e verës, për atmosferën e saj. Si do t'i kaloni pushimet, ku do t'i kaloni pushimet? E nisim fillimisht me një mik të natën vonë, ai vjen edhe sot në mbrëmjen e fundit, sepse gjatë këtyre ditëve nuk ka pushuar, ka punuar dhe ka pasur një projekt mjaft interesant. Ai është Gent Përmeti, është kineast, rivjen në natën vonë edhe në mbrëmjen e fundit. Në këtë takim, mirë se erdhe Gent. Mirë se gjeta. Dhe në fakt, me Sadi, gjatë gjithë këtyre kohëve ti ke qenë duke punuar mbi një projekt tëndin që sigurisht është një projekt i kinematografisë. Çfarë është, do të vërtet? Tani, ne kemi një shtëpi filmike që quhet Scandal Production, e cila që në fillim të krimit saj ka pasur një target. Targeti ishte të krijojmë vepra filmike bazuar në bashkëprodhime dhe që të ketë, domthonë bashkëprodhime me autor të nivelit lart ose më saktë një profilit lart. Dhe i filmi parë që ne kishim ishte që pati premierën në Venecia në 2009 në muajin e mjaltë me Goran Paskalivic. Një film që bëri goxha buj. Pa diskutim, pasi ishte bashkëpunimi i parë shqiptar-serb, por gjithashtu pati edhe një mediatikisht në gjithë botën pati një vëmendje për arsye sepse e mori MoMA që bën një mini distribucion, ka qenë Toronto, në Venecia, ka shkuar Screen International, fitoi palmën, kalirin e art në Valladolid, pati distribucion në shumë shtete dhe kjo ishte një fitore për ne, domethënë që film vepra e parë që ne prodhonim si shtëpi filmike shkonte në ka shumë vende. Arriti të gjitha pritshmëritë. Pa diskutim. Mbi 60 festivale pastaj. Ndërkohë që vitin e kaluar ne kishim një bashkëpunim tjetër bashkë me Indigo Film me regjit Daniele Vicarit, La Nave Dolce, i cili fitoi çmimin e kritikës në Venecia, që u konsideru, domethënë ishte hera e parë që ipe një film jashtë konkurimit. Gjë që na bën që ndihemi shumë komod. Dhe i tretë është filmi që bashkëpunimi i parë, mund të them, me plot gojën shqiptar britanik me regjisor Mark Cousins, është i njohur për kineman e TSE, pra dhe është një loj kinema e politike, është një loj zhanëri i ri, i cili po merë gjithë një më tepër po merë interes, pasi ka një target shumë gjerë, sidomos të televizion. Televizion e shumë interesuar. Ne Mark Cousins e njohim, ma dhe kemi pasur një mbrëmje të ftuar në natën vonë, e kemi prezentuar si kritik të kinemas, por realisht a ishte një dorë fort, një emër i sigurt sa i përket bashkëpunimit. Ka rezultuar kështu? Para 2 vitesh ai bëri një film, një dokumentar 16-orë që quhet Një Odise, Historia Kinemas. Filmi pati një sukses jashtëzakonisht sidomos në Cannes, u quajt bile dhe eventi kinematografik i vitit. Ndërkohë që si vjet në gjatë ai punoi njëkohësisht në dy filma, në Here Be Dragons me filmin që jemi në bashkëprodhim, si dhe një tjetër që është Historia e filmit dhe fëmijët, ku dhe aty ai ka pasuruar nga kinemaja shqiptare për fëmijë dhe konkretisht për Gjan Fize Kekon me dy filma, me Tonga dhe Shokët e Tij, si dhe Qyteti më i ri në botë. Filmi kishte premierën në Cannes dhe tashmë është futur në katalogun e Hathaway Pictures dhe pritet të ketë distribucion të jashtëzakonshëm. Dhe e njëjta gjë po ndodh edhe me Here Be Dragons, pavarësisht se premiera e filmit do të jetë në fund të muajit gusht në Telluride Film Festival. Flasim pikërisht për Here Be Dragons, i cili është projekti i fundit i kompanisë tuaj të produksionit. Çfarë është ky film? Çfarë lloj filmi është e për çfarë flet? Duke qenë që dhe formimi, qoftë imi, qoftë njerëzit që unë punoj, është një formim i cili është marrë nga Akademia e Arteve, sidomos artet vizive, ku ne shpesh jemi dashur që të një farë mënyrë të marrim imazhin, do të marrim materialin e shkuar për ta dhe ta përkthyer në imazh. Ne për herë kemi pasur një tendencë për të shkuar deri në një kinemaje paksa ndryshe. Domethënë jo atë tradicionale që bëj studio të mëdha, dhe në këtë rast vizioni Mark Cousinsit për këtë kinemaje se ose më saktë kinemaje poetike, përkundër me vizionin ton, ndaj dhe kjo ishte ajo që ne kërkonim për një kohë gjatë. Film me buxhet vogël, por që ka mediatikisht ka një mbulim shumë të madh se ndoshta shumë filma që bëhen me buxhete të mëdha.
Sot, për shembull, për historinë e kinemas dhe fëmijët, ka shkuetur Variety, Screen International, New York Times, plus që pritet që të ketë distribucion shumë të madh. Ndërkohë që e njëjta kompani që është Hathaway Pictures, kompania e formuar nga Jeremy Thomas, i cili është njëkohësisht një nga bashkëproducentët e filmit, ai njihet në gjithë botën sepse ka bërë filmat e Bertolucci, siç është për shembull edhe fituesi i Oscarit me Perandorën e fundit, Budën e vogël, Dreamer, ka prodhuar filmat Takashi Miikes apo Takeshi Kitanos. Emrat edhe gjithë rrjeti i bashkëpunimit janë shumë prezente. Jemi tre producentë, është Don Boyd, është Jeremy Thomas edhe unë. Jemi tre producentë, të cilët kemi bashkuar për ta krijuar këtë film. Dhe Don Boyd i njifet sidomos për filmin e tij Aria, dhe filmi Aria do prezantohet si vjen Tiranë në kuadrin e TIFF-it, Tirana International Film Festival, sepse ka një element shumë interesant që nuk është thënë asnjëherë në Shqipëri. Filmi Aria është përbërë nga 10 arje, të drejtuar nga 10 regjisorë të ndryshëm, të cilët janë nga regjisorë më ndëse, që është Robert Altman, Godard, Nicolas Roeg, Jane Campion, janë regjisorë që janë ajka e botës sot për sot, secili bëri një 8 minutësh të një arje. Dhe Nicolas Roeg, që unë adhuroj për filmin e tij Performance, që ne do e kemi studuar si vjet, zgjedh një segment që e quan Një natë në opera. Dhe i dedikohet atentatet që e bëhet mbretit Zog në Vienë. Shumë interesante. Nuk është transmetuar asnjëherë në Shqipëri. Dhe edhe në Shqipëri aty brenda. Është Shqipëri, domethënë është bërë shumë vite më parë, pothuajse 20 vite më parë, dhe aty ne kemi një moment, momentin e atentatit. Dhe çuditërisht nuk ka absolutisht asnjë lloj dialogu, e gjitha është një gjuhë filmike e pastër, bilet kujtohen paksa dhe filmat pazë, pasi e gjitha shoqërohet nga njarja, se dihet që momenti që del nga opera Zogu, mbreti Zog del nga opera dhe i vin atentator dhe është ndoshta nga rastet unikale që objekti i atentatit vret atentatorin. Domethënë ai e ka realizuar jashtëzakonisht bukur, pasi mos harrojmë që është Nicolas Roeg, një nga mjeshtrit e kinematografisë. Po gjithsesi Aria do të jetë një film i cili do të prezantohet në TIFF Tirana International Film Festival. Që tani kemi rënë dakord se producenti është Don Boyd, që është dhe bashkëproducenti i filmit Here Be Dragons. Pra unë e shoh si një klim shumë pozitive mes shpiston filmike dhe dy producentëve të cilët janë të një profili shumë të lartë. Dhe kjo na ofron për bashkëpunime të reja dhe një nga qëllimet nuk është thjesht se ne po bëjmë filme dhe po e prezantojmë te publiku, ja ku u bë kjo, fjalët e mira, miropafshim, hikim. Jo. Puna është të lidhen pikat e bashkëpunimit që krijojmë një frym bashkëpunimi sepse futja fund përfituesi nuk do jem unë apo ne 3-4 njerëz të cilët punojmë shumë afër me njëri tjetrin. Jo, përfituesi do jenë gjithë kinemasi shqiptar, do jenë gjithë ata që merren, gjithë producentët, sepse ne krijojmë një klim besimi. Dhe fakti që edhe filmi është Telluride Film Festival, ku janë nga emrat më të mëdhenj të industrisë, fufare nuk do mbahet mend që ishte Gens Permeti. Ato do mbahet mend që është një produksion dhe shqiptar. Kështu që Shqipëria është një vend në cilin ne mund të mbështetemi tek bashkëpunimet me ta. E rëndësishme është që ata të na njohin, edhe kinematografia jonë të filloj të marrë frymën. Futet më hartë dhe është futur. Nuk po them se nuk është futur, po duhet vazhdohet akoma që të krijohet një vazhdueshmëri, se duke krijuar vazhdueshmërinë, ne krijojmë edhe një situatë shumë të këndshme, shumë të shëndetshme për gjithë, sidomos për kinematografin shqiptar, po edhe për ata thuaj dhe mos harrojmë do doja që ta vija edhe në TV-a një theks, kod e fundit është krijuar Albanian Film Commission. Albanian Film Commission, domethënë Film Commission, gjithë botën kanë një target. Targeti është për promovuar vendet tyre, vlerat kulturore, artistike. Për shembull, nëse kam një skenar, ky skenar flet për një historinë male. Atëherë çfarë bëjnë? I ofrojnë gjithë infrastrukturat, gjithë peizazhet siç e dëshiron ai skenar, duke ofruar dhe lehtësira. Dhe këtë mision ka dhe Albanian Film Commission. Dhe kjo është një çelës tjetër i cili ofrohet huajve. Kur vjen ti ke këtë çelës, se Albanian Film Commission të ofron imazhet, vendin, ekspertizën, disa gjëra prej tyre dhe falas dhe momentet që i krijon bile edhe mundësi ne dal nga dal do të fillojmë të bëjmë lobojmë edhe ndaj ligjvënësve shqiptar që të krijojnë disa lehtësira fiskale për sidomos për kinas e huaj, domodin që ai të ketë një arsye pse di Shqipëri. Thotë unë shkoj në Shqipëri për gjirora, për çfarë më ofron? Të mos ketë pengesa të paktën për të ardhur edhe për të. Nuk bëhet më fjalë për pengesa, sepse për shembull në Bari ose në Pulja, për shembull Pulja i ofron lehtësira fiskale nga më të çuditshmet. Mjafton që hajdeni xhironi këtu tani. Sepse fundi a fundi, sidomos kur vin studiot, kur vin xhironi, harxhojnë, domodin hedhin lek pjesëzakonshëm. Pra fitues është vet ata të cilët i ftojnë. Çfarë është Here Be Dragon, filmi për të cilin ne do të flasim në fakt? Ndjekim trailerin.
Kirby Dragons do tjetë ky film që në fakt ne u munduam të shihnim pak nga esenca e ti. Gjithçka nga esenca e këti filmi mund të zbërthejmë nga imazhet fotografike të kamerës apo edhe nga ato pyetjet të cilat në fakt kishin shumë ironi e shumë përgjigje brënda. Për çfarë flet ky film? Momentin e parë kur Marku erdhi në Shqipëri, besoj dhe ka vizituar edhe studion tuaj, ishte një çështje që është ngritur disa kohë më parë mbi arkivën e filmit, domethënë çfarë kondicione është sot për sot pelikula, domethënë arkiva e filmit shqiptar, pelikula, memoria e kombit dhe mbasi erdhi, xhiroi, bile dilim bashkë, thoshte, xhiroi dhe diçka, xhiroi dhe diçka, diçka, dhe dal nga dal erdhi momenti që tha, mendoj që shikoj se unë me këtë mund të krijoj diçka që po më intrigon dhe mbasi një muaj solli një rafkat. Solli një rafkat, diskutuam çfarë mund të futet, çfarë mund të hiqet. Dhe si përfundim, sidomos do doja të falenderoja këtu dhe Thomas Logorecin, që besoj edhe këtu ka qenë i ftuar, i cili na krijoi shumë lehtësira në komunikim, ndërkohë që këtu duhet të them patjetër që partnera është shumë e frytshme, ka qenë edhe arkivi i filmit, duke ofruar shumë nga imazhet, si dhe mund të them që 1/3 i dedikohet arkivës së filmit, sepse për një filmmaker ose një kineast si Mark Cousins, i cili një vetë njëkohësisht është si gazetar BBC-s për një periudhë shumë gjatë ka punuar në BBC duke mbuluar Kireman, pelikula është diçka e shenjtë. Domethënë çdo metër pelikul, nëse dëmtohet një metër pelikul, sigurt të ngordhin 1 milion qeliza në trurin e një njeriu. Ata kshu e konsiderojnë. Ndaj dhe ardha e tij këtu kishte të bënte edhe me vlerësimin që po i bëhet arkivës, mos harrojmë që arkiva arriti vitin e kaluar të bënte restaurimin e nëndorit dytë, besoj të gjithë e pamë që kishte një përmirësim të jashtëzakonshëm, është një fitore për kineman tonë që të merret një pelikul në gjendjen më të mjerueshme të mundshme. Dhe jo vetëm nëndori ishin i dytë me rastin e 100 vjetorit pavarësisë, por edhe historia e Skënderbeut. Historia e Skënderbeut pastaj ishte u bë voice over, ndërkohë që kjo ishte u bë e gjitha në Amerikë dhe tani është edhe filmi për ballim. Jo, kam përshtypjen është përballimi më duket. Po me sa duket ne jemi futur në rrugën filmi ball për ball. Jemi futur në rrugën e mirëmbajtjes atij thesarit të madh. Tani ka filluar dhe unë shpresoj që sepse kuptohet që të mirëmbahet arkiva ka nevojë për një buxhet. Unë e di se me çfarë kushtesh ato njerëz që punojnë te arkiva punojnë domethënë në kushte un them shumë të vështira dhe ato heroikisht po punojnë çdo ditë duke e riparuar, duke i pastruar, duke i digitalizuar. Domethënë po them ato bëjnë punën e tre fishit të njerëzve që duhet ta bënin atë punë. Po më thua, kam është një film që flet për arkivën edhe njëndër, për ai merret me memorien. Ai merret me memorien. Memoria. Dhe për këtë arsye pam dhe Tinka Kurtin, fillon sidomos ai është ka një dashuri të veçantë edhe për Gjafis e Kekon, e cilën edhe këtu e fut si të filmi tek historia e filmit për fëmijë, edhe tek Kirby Dragons fokusohet bile pak sa më gjatë. Merret me një nga kineastët e humbur të kinemas shqiptare, do ta thë, që është Viktor Stradobërdha. Ai ka krijuar shumë pak arriti të krijoi pasi sistemi e evitoi derisa i përfundoi në Hamburg. Ai ka disa dokumentar didaktik, të cilat janë xhiruar në mënyrë të mrekullueshme. Kur them mrekullueshme, edhe unë vetëm nuk kisha parë. Do mund të kujton një farë mënyrë neorealizmi italian, mos harrojmë që janë bërë fillimin e viteve 50, deri në 54, 55, pikërisht kur neorealizmi në Shqipëri, neorealizmi ishte në kulmet e saj, edhe në Shqipëri ne kishim një realizor i cili ishte në gjendje ta krijonte këtë mund të them këtë aromë kinemaje. Që për mendimin tim është një nga humbjet e kinemas shqiptare, pasi ai do të kishte vërtet do kishte arritur të krijonte vepra shumë të mira. Edhe do të kishte vendosur një themel të mirë në shijen e kinemas. Ai vjen në një vend tani kjo është interesante, se vjen në një vend panjor dhe ai mundohet ta rikrijojë Shqipërinë sipas atyre imazheve që ka parë në filma dhe jo rastësisht merret me disa fragmente nga filmat e Angelopoulos, siç është për shembull hapi i ngrirë i pelikanit, se si vjen një grek bashkë me rojen që shoqëron deri te kufiri shqiptar dhe aty shef për te. Ka pastaj një fragment tjetër nga një film tjetër që përsëri e njëjta gjë që vjen deri te kufiri shqiptar shef si një tokë totalisht e panjohur, një tokë mistike. Pra e veshur me një misticizëm, sepse kshu ka qenë Shqipëria deri në 90-ën. Merret aty dhe me një intervistë vetë Werner Herzog, që është një nga regjisorët më të vjetër, viteve sidomos viteve 70-80, është nga edhe sot e kësaj dite vazhdon krijon, por është një nga regjisorët elitar gjerman, i cili vendos vi nga Kroacia, në Greqi me makinë dhe do të kalojë nëpërmjet Shqipërisë. Këtë e ka bërë në fillim viteve 70. Vjen deri në Hand Hotel, kam përshtypjen, dhe aty i thonë jo, s'mundesh dhe nuk arrin dot. Dhe kur
kur është ftuar në Shqipëri, sidomos nga ana ime, un kam insistuar ta ftoj, ai për herë ka refuzuar. Dhe kësaj radhe ai i konfeson Markazin, thotë, un dua të ruaj atë mjergull që e kam shijuar atëherë dhe nuk dua të shkoj më në atë vend për arsye sepse dua të ruaj pikërisht atë imazh si një vend mistik, si një vend i mbyllur, si diku si paprekshëm diku tjetër. Ta, kjo është, ai është një artist, ai është një artist dhe domethënë nuk mund ta gjykoj për vendimin e tij. Pra, është pjesa e parë, mjergullaja që ka mbi këtë vend. Pjesa e dytë, çuditët me natyrën. Ai e krahason me Monet. Dhe pasaj pjesa e tretë kur fillon futet tek shtresëzimet e memorjes, dal, deri në momentin që largohet, që thotë, ore, thotë, kjo nuk qen ka vend i vështirë, sepse prandaj kjo është një metaforë, ku thotë Here Be Dragons ka dhe zbërtimin e saj gjuhësor, që është nga një vend ku mund të gjejë e keqja, që mund të gjejë e keqja jo në kuptimin pejorativ, po që është kaq mistik sa që mund të hajnë dragojt. Po thotë në fund fare thotë, ore, po tu s'kishe dragoj për të ngrënë. Dhe kthehet përsëri në Skoci. Dhe kjo është e gjitha, por që ai merret shumë sidomos në thirrjen që bën mbi ruajtjen e memorjes. Sa të ndjeshëm duhet jemi ne ndaj njëri tjetrit. Coming soon thotë, së shpejti, po së shpejti kur? Filmi ka premierën botërore në Telluride Film Festival, mos harrojmë themi këtë që Telluride Film Festival pranon vetëm 5 dokumentarë dhe të gjithë filmat që janë aty janë premiera. David Lynch, gjithë e njohim nga filmi Blue Velvet apo nga Mulholland Drive, i bën premierat aty. Jim Jarmusch, domethënë emrat nga më të mëdhenjtë kinemas, sidomos amerikane, preferojnë Telluride. Do të jetë një premier prestigjioze. Bilet përpara Torontos, pasi është një treg shumë i mirë. Ndërkohë që është dhe mos harrojmë Sundance është i fokusuar vetëm te kinema independente. Pra, Telluride aty mblidhet ajka e gjithë kinazëve botërore. Do më saktë sidomos tregut amerikan dhe tregu amerikan është ai që tani jemi e kuptoj. Kemi koshienti. Tregu amerikan është si thosh ajka e kinemasë botërore. Është një film i destinuar për festivale Genca apo ky është një film festivale, për të gjithë? Festivale, por targeti kryesor, sidomos në fund fare është biznes. Është shitja ndaj televizioneve. Dhe shitja besoj që televizionet prestigjioze siç janë BBC apo Fox News, gjitha këto do fillojnë ta blenë dhe do jetë pjesë e programacionit. Filmi është 70 minuta pa titra, tani sapo janë vendosur titrat, që shkon diku te 81 minuta, që përkon me minutazhin që i ofrojnë këto stacionet televizive. Sa kohë ka marr ky film për të realizuar? Për të realizuar ka filluar që në fund ndorit dhe mund të them që edhe sot jemi marrë me titrat. Edhe sot keni pasur punë. Pa diskutim. Mbi filmin. Ka qenë një punë brenda parashikimeve apo ka pasur edhe të papritura? Jo, nuk mund të them papritura, domethënë jemi rikthyer disa herë disa gjëra, për shembull tek çështja e tekstit, pse trikjo mund të hiqet, është domosdoshme të bëhet ky narracion sepse siç e thash është një kinema ese, është film ese, ku një farë mënyrë fillon imazhi barazohet me tekstin. Se zakonisht gjua kinemasë që kemi thënë për herë ku imazhi zëvendëson tekstin. Po këtë rast teksti fillon merr paksa nga imazhi. Dhe është një lloj poezie. Bashpunojnë. Po. Domethënë lidhen fort me njëra tjetrën për ta kompletuar mesazhin. Për të nxjerr pak a shumë edhe substancën e vet historisë që ai do ndërtojë. Por është ndërtuar në mënyrë, domethënë është një poezi, që ti s'ke nevojë ta lexosh, po vetëm thjesht ta shijosh. Duke qenë se ka shumë bashpunim britanik. Po. A mund të themi që ky do të jetë një film që mund konsiderohet si një ngritje, një hap përpara i kinematografisë shqiptare? E themi dot këtë gjë? Nuk mund të them që është një hap përpara cilësor i kinemas shqiptare. Kryesore është që kjo është bashkëpunimi i parë shqiptar-britanik e para. E dyta pastaj, si thosh, krijohet një ambient më i shëndetshëm për mëtej. Kjo është dhe një mënyrë filmbërje e re, mos harrojmë, dhe ajo që doja t'i thoja të gjithë atyre që interesohen për kineman e parë ose që dëshirojnë, aspirojnë që të futen këtë botë, është që shiko, me pak lek mund të bësh një film i cili mund të arrisi majat e, domethënë, ambicieve të kineastëve. Jo domosdoshmërisht duan buxhet të madh, mos harrojmë që kjo është bërë me një buxhet shumë vogël është bërë funja fundit. Dani këtë domethënë në krahasim me filmat e tjerë që bën. Sa quhet një buxhet i madh për një film e sa quhet një buxhet i vogël? Buxhet ndaj shkojnë për shembull sot për sot në Europë, një film mbi 1 milion euro tani quhet buxhet i madh. Nëse para 4 viteve, 5 viteve flitë për 5, 6, 7, tani 1 milion euro quhet buxhet i madh. Edhe me 1 milion është buxhet i madh. Quhet buxhet i madh filma europian. Tani filmat europian kanë filluar e ulin tek 700-600. Ndërkohë që ky është bërë me 10% të këtij buxheti. E kuptova. Por që ka një interes shumë të madh se këta tjerët. Ka të bëjë ndoshta edhe nga që vetë partneri që jemi aty brenda, siç është përshëndetur Don Boyd, që është producent me shumë emër në Angli, aq më tepër Jeremy Thomas, që është ka
ka qenë kryetar jurist në Cannes apo në Berlin, fituesi çmimit karrierës si producent nga European Film Award, i cili me shpinë e tij të dispozicionit që është Hathaway Pictures, i krijon kushtet më të përshtatshme për një distribucion dinjitoze. Në eksperiencën time kjo është ndoshta që do jetë më suksesshmja në distribucion nga dy filmat më parëshëm që ne kemi krijuar. Kur do të jetë i disponueshëm për publikun shqiptar? Publiku shqiptar do e ketë përgjatë ditëve të Tirana International Film Festival, ku do të jetë i ftuar vetë regjisorët dhe producentët. Gjithashtu kemi edhe disa nga figurat më interesante të kinemas sot, qoftë historisë kinemas, që do jenë prezent në TIFF për të paraqitur përpara shikuesve disa momente shumë interesante nga historia kinemas. TIFF-i është një projekt i afërt? Tirana International Film Festival. Jo, është një projekt i afërt? Në tetor, domethënë do të jetë çdo gjë gati. E ndryshojmë pak atmosferën? Pa diskutim. Udhemi pak më në jetën e përditshme, në fakt në jetën e përditshme të këtyre ditëve të nxehta. Regjia na ndihmon edhe atmosferën e ndryshojmë menjëherë pas pak minutash. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I besoj e keni kuptuar pse atmosfera ka ndryshuar, besoj këto pamje, kjo muzikë, kjo atmosferë është ajo që të gjithë do donin të ishte vera e tyre, ditët e tyre të pushimit. Edhe unë kam ftuar sot, janë të gjithë çuna, por janë ata çuna që ju bëjnë të gjithëve të argëtoheni dhe ta shijoni verën më shumë. E para duhet të prezantoj një koleg brenda Ora News-it, ai është Enkel Gurakuqi, është regjisor në Channel One. Mirë se erdhe Enkel. Të falenderoj edhe ty për ftesën. Dhe menjëherë me të ftuarit e tjerë, të cilët janë Ilir Dushkaj, është Baris, mirë se erdhe Ilir. Është DJ Abel, mirë se erdhe. DJ Cool dhe DJ Abdisha. Do të ketë muzikë edhe do sigurisht do të flasim pak edhe për shijen që duhet të ketë vera. Duhet marr parasysh që Liri do të ketë mundësi edhe të na ndihmojë. Ne do të kemi mundësi ta shijojmë. Ju për fat keq do duhet ta imagjinoni shijen që do të kenë kokteilet e Lirit. Keli, ti i akoma në punë. Po, për fat të keq i akoma në punë. Po. Por kur i ke planifikuar pushimet dhe si janë pushimet e tua? Jo, të them drejtën jam shumë i ngarkuar këtë verë, do bëj pushime ditore dhe si kam planifikuar. Ato ditë që do kem natyrisht plazh, kërcim, pse edhe pak peshkim. Kërcim dhe pak peshkim. Do të mbetemi pak tek pasioni yt për peshkimin. Genci, ti je për këtë pushimin. Tani të sqarojmë gjë se ishin intriguese kjo kërcim e peshkim. Tani sqarojmë. Kërcim në dark, peshkim në gjelbër. Është ambigue gjitha, ha? Ishte gjithë ambigue tani. Ne regjisor dimi si ambigue. Tu stoi fantastic. Do kemi kohë ta zbulojmë planin e Kelit për pushime, po nuk më the pushimet e tua. Unë i kam filluar që në qershor të drejtën. Profesioni im më ka dhënë këtë avantazh që të lëvizësh. Kam qenë disa ditë në Jal, disa ditë tjera në Vlorë. Tani për filmin që ishte në Telluride na kanë thënë para një jave dhe kjo më ka çrodit gjithë agjendën, se unë zakonisht shkoj në fund gushtit, preferoj në fund gushtit. Në fund të gushtit. Për herë, tani në fund gushtit është Telluride, edhe kështu që jemi duke
peshku dhe ne tani se kur mund të shkojmë, tani me datë 15 apo të shkojmë fillim shtatorit. Ndërkohë që nga i 5 ditë nga i 6 ditë çabim. Si ka qenë vera deri tani Ilir, më thuaj, të paktën për baristët. A shikoj, ka qenë një verë interesante, ndryshe nga verët e tjera. Kulmin akoma nuk e ka arritur, duke marrë parasysh që gushti është kulmi i sezonit veror. Ka ca tendenca që deri vjet njerëzit shkoshin në jug, këtë vit rrin shumë Tiranë. Shifet edhe me hapjen e shumë lokaleve të reja verore në Tiranë. Kështu që ka një ndryshim, po që është pjesë e lojës. Herë janë në jug, herë janë në Tiranë, pastaj mblidhen gjithë bashkë në fundjavë në jug, pastaj kthehen gjithë bashkë, kështu që është diferuese. Në fund fundit Shqipëria është e vogël edhe të gjithë kanë mundësi të shkojnë. Gjatë gjithë vijës bregdetare ta shijojnë gjithën edhe prapë mbas se të kthehen në kryeqytet. DJ-et lëvizin shumë, shoh gjithandej këto ditë, edhe me thënë të drejtë më dhëm shpirti ku shoh postera, DJ Filani me parti në Filan Plazh, DJ i tjetër me parti në Filan Plazh. DJ Abel, më thuaj, si ka qenë vera të paktën deri tani? Ke shëtitur parti ku, si ka qenë atmosfera? Ka qenë shumë për shkrimin që bët ju, ka qenë paktën njëna fundjavat më të plotshme të mia, ka qenë javës si kaloj, që kam qenë komplet jugun në Drimatës dhe në Saran, dhe kanë qenë brenda 2 ditëve të shtunën dhe dielën, shumë le të themi e ngarkuar, por e lodhshme vetëm për këtë, për shkrimin e rrugës, por që në ana, le të themi, atmosferës, goxha mirë. Goxha mirë. Lëvizni të gjithë, apo jo, DJ Kull? Pa tjetër që lëvizni të gjithë, pas planit punës. Që kur fillojnë festat e të partit në për plajë? Kur fillon sezoni i punës për ju? Kur fillon motin zetë, fillon edhe ideja e plajës dhe ideja pushimeve. Njerëzit varjon që të vizin. Ke lëvizur deri tani? Pa tjetër. Ku ke qenë? Në me dhe në ku ke marë pjesë, ku e ke ndezur atmosferë, në cilat parti, në qëfar plajës? Më te i për edhe në Tiranë dhe në jugë. Në Tiranë edhe në jugë? Ja. Atë disha, si ka qenë për ty, deri tani, duke qenë se nesër fillon gushti. Masakruesa? Masakruesa. Koriku besaj. Jo, qeshor, me fjellë ka fillu sezonin në fund prillit, tamam, se kam pasa parti me një kompani, edhe kalendari më ka qëllu me qenë në Saran, pastaj në Shkodër, edhe më shumë kam bërë kilometra, se sa jam knoqë, jam këton. Po, përgjithsi kjo verë, është qikë ndrysh, është ajo që tha Liri, këta industrialistët e jetës natës, nga jugu janë shkëput këtë vit, disa për tyre që janë gëgja me emër, kanë arë në Tiranë, si duke Tirana ka më shumë lekë këtë vit. Ka më shumë lekë, me sa duket një pjesë e mirë nuk do të lëvizin. Jo, besoj se ka më shumë lek Tirana, klabet e Tiranës janë plot, gjitha. Jugu është plot për fundjavë, me sa ka marrë informacion, unë kam qenë dy herë vetë, po në fundjavë, ditë e javësh nuk është e nodë në e gjotë, ashtë i të shofim me që është piku sezonit. Në base do të fillojnë, do të zhvendosin, kërë në fakt është një lajmë i mirë për Lirin, ose për gjitha ta që punojnë në Tiranë, por nuk besoj është lajmë i mirë për gjitha ta që presin turistët nga Tirana të shkojnë në verë në jugë, nuk e di sa mund të ketë ndikuar politika në lidhje me këtë qëndrim në Tiranë të jetës natës apo të pjesës më të madhe të rinjve, por gjithsesi besoj fakti që ka pasur shumë ngjarje, shumë zhvillime, zgjedhje mbas zgjedhjesh, një pjesë e mirë e vëmendjes ka qenë e përqendruar në Tiranë. Shkëputemi për pak publicitet, do të vazhdoni të qëndroni me re mbrëmjen e sotme deri në fund e besoj do ta shijoni të gjithë. Do të flasim për pushime, do të flasim për plazhin, ndërkohë Iliri, baristi, është duke përgatitur nga një pije për të gjithë ne, sigurisht që janë koktejle, pasi ti ketë përgatitur ne do të kemi mundësi të shijojmë. Liri do të na shpjegoj çfarë ka përgatitur dhe ne mund t'i japim të gjithë përshtypjen tonë për atë çka ka përgatitur Liri. Ndërkohë unë them flasim për muzikën, me që i kemi 3 DJ këtu. Muzikë me DJ gjithandej, çfarë është hapur në mod dhe kam parë që vitet e fundit fillon muzika me DJ, muzikë e miksuar, qysh në orët e para të mëngjesit nëpër plazhe. Më thuaj DJ Abel, sa kohë ka që në çdo plazh ka muzikë me DJ? Çdo plazh. Besoj se kjo mënyrë e të bërit të shmarrë në jashtë, nuk është se kemi zhvilluar neve të parë këtë pjesë. Besoj se mundet ka qenë edhe në fillimet e veta ka qenë si trend që të ishte e tillë. Duke qënë se mundet të përfiton të pak edhe ambienti ku performon me DJ-in që vete duke marë, le të themi, paka shumë në njëri tjetër klientelin. Mundet
nuk di... Do... Dhe, duke që është e vetëmja mënyrë e arritshme për të ngritur pak atmosferë në plajës shqiptare, duke që nëse nuk është se ka kaq shumë arbetim në plajës. Qështje atmosferë është qështje leku, besoj unë. është qështje leku, është qështje leku e pastër, sepse nuk ka sens në orën 10, mëngjesit, bësh muzikë, bësh muzikë me shumë volum. E para, nuk ka sens, shumë njerëz kanë ne deri në 5 mjeset në klap. Tash ai çon 10 mjeset duke hëngër mjes, nuk mund një gjoj atë që kanë dëgjuar gjithë natën, kupton? Beso se kjo është nga pronarët e lokale që duan të morin dhe shpirtin e legun e fundit. Duan po. Po i gjej të gjithë njerëzit të gatshëm që do të funksionojë. Dhe ligu që 10 mjeset më. Jo, unë apo si del gjumi të gjej. Po, DJ Ligo për ta. Po, dhe me DJ. Që të vitojmë me shap pronarët e lokale. Jo, mos po shaj një. Wow. Atë është fikur i tjena. Po, është që të prume, është të prume jo. Po, kjo është ka që bukur, sa është më shumë për të parë, se sa për të pirë. Duke di e shumë edhe për të pirë. Pa më rësi, si jam DJ, po... është një koktel me shjetër ndafili. Do gjatë gjithë, po bojë një zëtë gjithë, me shjetër ndafili e shërbyrë në buatë. Po, më pas do të kemi mundësi të ma shpjegosh pak më tepër. Bega 2 javsh. Okej? Okay? Aty fillojshin. Ishte sa për të ndërprerja të debatit ku vetë në muzikë. Faleminderit. Vazhdonte deri nga ora 2, 2:30 futi DJ dhe pastaj boja hataja deri në 7. Po, okay, muzikë lounge. Boja hataja. Muzikë lounge, në 10 mjesë lounge. Lounge vazhdonte deri në 2:30. Po, e kuptoj shumë mirë muzikë lounge, por nuk mund të dush atë që lu në klub në orën 3 natës, ta dush 10 para ditës. Në fakt ndodh shumë DJ ku? Ato që lu në klub deri në Kjo është mos e vërtetë dhe shumë shqetësuese fakti. Po ju nuk ju imponojeni dot atyre të cilët ju kontraktojnë me shijet e muzikës, me mënyrën se si duhet luajtur muzika, çfarë muzike duhet luajtur, apo janë ata që vendosin rregullat? Janë bosët e lokaleve që mund t'i quajmë kështu, që vendosin rregullat këtë pjesë, që caktojnë një far orar, një far formati, ndërkohë që unë ose Diç ose Aberi ose shokët tanë përbashkë lozin deri në orën 6 të mëngjesit, dhe i pretendojnë që në orën 10 fillojë prapë muzika e njëjtë. Ndërkohë njerëz duan pak chill, duan pak lounge, t'japin shkollë të marrin veten. Ne mund të fillosh parti në orën 3 mbas ditës, po jo 10 mjesit, e kupton? Kjo është mendoj është 10 mjesit është të gabuar sepse duan të thithin sa më shumë nga turistët ose njerëz. Për shembull, ju ke lokale që nuk kanë asnjëri mrena, ora asnjëri fare. Dhe muzika është dhe muzika është kup qelli. Po ekziston edhe kjo logjika tjetër që nuk afrohet njerëz se shohin që nuk ka atmosferë dhe nuk ka muzikë. Jo, do ta ngjesh volumin logjik, është logjik kështu. Për mendimin tim është çik logjik jo profesionale, atë ta ngrihun volumin sepse duke ngritur volumin do vinë njerëzit më në lokal, e kupton? Do të thotë vërtet kjo. Lokalet janë aq afër me njëra tjetrën aty të paktën sa ngatrohen dhe muzikat njëra me tjetrën. Unë ndërhyj gjithmonë. Unë jam si më plakur këtu. Keli, më thuaj. Ti kërcim edhe peshkim. Po. Çfarë do të thotë kjo? Edhe Genci donte një sqarim në fakt për këtë variantin e kalimit nga kërcimi tek peshkimi. Kur peshkon? Pse peshkon? Shiko, unë jam një peshkon o burrë. Jo, peshku më i madh që kam kapur për sqarim është rreth 2 kg gjysëm. Bravo. Por për ta sqaruar me kallam, para kallam. Jam qefli grepi, praktikoj disa teknika, por jo tapën sepse për mua të rishi fiksuar aty, do të çovësh tapën, shkon më tepër nga idiotizmi, po. Sa orë duhet të ri një peshkatar, domethënë, ndërkohë që të gjithë duan të lëvizin, të jenë dinamik me pushime që të mos mërziten, një peshkatar ri aty në orë të tëra. Sa ri keli? Ka raste disa orë, ka raste që edhe kam gdhirë, për shembull. Në vërtet, domethënë, bëjmë një grup mish, pastaj ka edhe kjo bukurinë e vet. Domethënë, bëjmë një grup mish, zgarat me veten në një vend të humbur, se bregdeti ynë fatmirësisht ka shumë. E lë edhe këtë mundësi. Ka shumë edhe kalojmë natën. Nëse jemi me fat, mbushim dhe ndonjë ark, nëse jo, çfarë të na japi deti e mirpresim. Për të sqaruar atë punën e peshkimit tani, domethënë, mund të rastis për shembull që del në plazh, merr ato rrezet, nuk kërcen atë natë. Po ti vendos që në muzk bësh një gjuhë ti. Shtrin kallamat dhe natyrisht i ofron 4-5 kallama dhe ti ofron peshkut lloj-lloj grepash dhe të mbushur me asortimente ndryshme, se ja si këto koktejlet pak a shumë që do marrë dhe ne në vërtet. Filozofi përdor edhe ti me peshin. Po, është pak a shumë ka diçka të ngjashme. Dhe unë zakonisht, duke qenë se i ngul në rër kam piketat, vendos nga një zile tek maja kallamit, natyrisht nëse diçka e ngacmon, nëse zilja vjen që po lëviz diçka. Po. Më ka rastisur që në atë moment eran dy zile të ushqimeve kurse ka pa peshkun. Për princesën e madhe. Ran dy zile njëkohësisht.
turën, ndërko po kalonin dhe dy vajza. Dhe që ditrisht më kaluan të kalonin. Kurazitja. Pyetja kurazitja. Tani, pyetja ishte, domthonë, peshkatari i mirë, peshkatar sportiv i mirë, çfarë do bëjë? Do turë drejt vajzave apo drejt kalavave? Unë si peshkatar sportiv i mirë, turë drejt kalavave. Më pyesni tani, a jam bërë pishman? Sigurisht që po. Absolutisht po. Po besoj ti nuk heq dorë totalisht nga pjesa e argëtimit. Domethënë pavarësisht se të pëlqen edhe peshkimi është pasion, nuk heq dorë nga pjesa e argëtimit. Si do duken partit në të gjitha plazhet? Shikom, plazhe, jo, domethënë partin përgjithësi bën ka shumë ritëm po përdor këtë ritmin, jep vetë muzika, po ka ritëm, ka goxha atmosferë. Fatkeqësisht mund të takosh në një vajzë, domethënë, e cila mund të të flasë shumë sigur po të fletë shoku lagjes aty me cilin sa po. Si vrash, jo, ëmbël, si që takon një femre, vrash. Takon për shkakun, takosh sot takon vajzë, thot zogu ëmbël, si. Do më lale çfarë. Jo, ka mirë rruga. Ka të drejtë? Ka drejtë sepse po ti shohim. Është shumic, është shumic. Dilmxhiro. Dilmxhiro i shef që çdo vit femrat veshin ka i gjomë pak se i vit përpara. Po kjo nuk duhet i bëj të vrash, do të bëj më delikat. Po vazhdoj tani logjikën. Arsyeti më është kjo, që kemi një lloj emancipimi thojzat femrave që kalon deri në agresion, që i bën meshkujt duken paksa më impotent. A? Po. E shpjegohet kjo. Kjo ka domosdoshmë duket sikur meshkujt janë impotentë, tani këto kanë dalë tani për me gjujt, nuk po gjujëre. Gjujnë ato tani. Forcën e kanë ato. Në fakt besoj sidomos edhe në efektin e alkoolit, femrat të paktën shqyrë që ka ndodhur. Kjo janë goxhatë të çlirta edhe kanë fituar atë pavarësinë e tyre. Ja? Si duket nëpër partit që zhvillon ju? Deri diku ashtu është, mendoj. Po dhe alkoholi po të veten edhe sjellja duket pak e ndryshueme. Ti bashkangjiten zotërisë që ka shumë drejt për këtë pjesë me mendimit. Mënyrën e gjuajtjes të femrës kundrejt meshkujve. Shikoj, me që jemi tek gjuajtja në thonjza, DJ-et janë në qendër të vëmendjes gjithmonë në një parti DJ-i është në qendër të vëmendjes. A bini në gjyqi çfarë? Për modelin e flokëve është xheloze. Çfarë do? E ndjeni vëmendjen a është DJ i star i një parti? Po po po, as bëhet fjalë popstar, DJ më me tash ka kaluar ke fjalë popstar, s'është më DJ, a kupton? Absolutisht, është dirigjenti që përcakton ritmi që do ndjekin të gjithë të tjerë, pavarësisht se liri kur të ulet do ta shpjegoj çfarë. Fatin e natës në masivitet, në njerëz, jo vetëm tek femrat apo ti caktojmë të bëjmë të kryejmë anë, domethënë. Absolutisht, po i shohim të gjithë njësoj, ata që festojnë. Pastaj vëmendjen nuk e di me nën efektin e alkoolit, siç ka thënë dhe kulli mund të jetë femra një çik më Vara dhe sa i bukur është DJ-a, më shumë. Kush ta gjuka, si është kjo? Kush ta gjuaj kët? Jo, natë është drejtë ulin çik dritët. Kjo është pjesë tash me siluetën. Edhe punon pak me sugjestionin. Tani po im pak i xhelozia, ha, personale. Atisha, më thuaj pak për muzikën që luhet sot. Çfarë lloj muzike është? Dhe a ndryshon ajo nga sezoni në sezon, nga vera në verë? Po ndryshon, pa Çfarë trendi është sot për parti që bëhen në plazh? Çfarë muzikë dëgohet në plazh? Okej, okay, po para se të flas për muzikën në plazh, sidomos ditën, trendi është shkuma këtë vit. Po pra, shkuma parti, po thuajse gjithandej. Po, shkuma. Dhe muzika pastaj vit për vit ndryshon sepse çdo vit dalin hite, dalin këngë të reja, DJ-et prodhojnë gjithkohës non stop. Muzika për mua personalisht është komerciale. Me fjalë është hitet e radios, një gjë edhe nëpër klube. Ato që transmetojnë radiot, njerëzit kanë qefti një gjë nëpër klube. Pavarësisht nga DJ ndryshon dora, secili shpreh gjonat e veta, ka muzikën e vet, por baza kryesore është komercialja. A dëgjon të njëjtën muzikë në çdo lloj klubi pavarësisht se mund të jenë DJ të ndryshëm? Është shumë e theksuar kjo pjesë, mund të jetë le të themi që ndryshimi ndodh vetëm te kënga. Nuk është se të paktën me sa mbaj mend, besoj se edhe çuna dakord janë 3 vitet e fundit nuk është se ka ndryshuar shumë trendi i të dëgjuarit një rrym ndryshe. Për shembull, një rrym që është më në mod në Europë ose më tutje, është neve kemi hyrë në një vloj që muzike që komerciale nuk diskutohet, po që luhet nga shumica, le të themi, jo nga të gjithë, mos t'i bashkojmë gjithu, nga shumica lozet paka shumë e njëta gjë. Edhe
për mendimin tim gjithmonë është një lloj ngërçe që duhet të dallojmë çik nga njëri tjetrit, të jemi çik më normalisht neve. Është çik problematike sepse kjo varet edhe nga kultura muzikore atyre që dalin nëpër klube, e kupton? Nuk është se ka shumë kulturë muzikore, pak nga brezi që po del tani. Po jo, unë shoh gjithmonë më tepër DJ që afirmohen edhe bëhen të famshëm edhe të kërkuar. Që ta vërtetoj atë që thon, që thon çuna tani. Para 2 vjetësh, 3 vjetësh ku ka qenë, vjen Rodney Hunter. Është një nga DJ-t që unë vallaj. Oh, thank you sir, I appreciate this. Kur një gjoj, ai ka atë që quhet New York Funky House, është i jashtëzakonshëm. Është një nga DJ-t e mi preferuar. Po, marr vesh do vide, s'ka mos i bëjmë reklam lokalit, e di shumë mirë. Shkova gjithë qef, po që u ka ta ndisi DJ-t tanë pëse. Sepse u deshti adoptoi ça desh e ky Milet. Imponohet. Do mu degeneroi Rodney Hunter më. A mund ta shpjegojën se un kam lozmë ato ditë, edhe ta shpjegoj. Pa taksa ato ditë, un po ky. Me thon ne mallkova vetëm që shkova. I kemi shihet njësoj si të gjithë ata që dëgjojnë muzikë. E nuk e besoj. DJ. Kush është gjithë? Flasim për Europën. Në Shqipëri apo për Europën? Jo, jo, po flasim të gjithë ata që dëgjojnë muzikë DJ-sh apo çfarë prodhojnë DJ-et më të famshëm në botë si ky që sapo përmendi Genci sepse. Çfarë ka ndodhur atë ditë DJ Kull? Domthon, atë ditë un kalova tash kanë kalu UFO këto. Do të ketë qenë Mister UFO, kalun UFO atë ditë dhe ktheu truni çkretët. Një fjalë baza ishte shumë e rëndësishme se Rodney Hunter është big name, si mund ta qym. Është njëri shumë i moti muzikës elektronike, muzikës house music dhe erdhi dhe gjeti një lokal me ok, le të themi 500 vet dhe tre çeriku që kishim prej biletën për atë njeriu nuk e dishin se më kë kishin të bëshin. Ky ishte ideja. Dhe si përfundim, lëvizi pak nga muzika e vet dhe kaloi një muzikë adoptuese për shqiptarët. Po, pa e njihnin apo nuk e njihnin muzikën e tij dhe më pas kuptoi që duhet ai të përshtatej me publikun dhe jo publiku do të. Genci ka shumë drejt kur thotë që do shkova dëgjova me dëgjuar Rodney Hunter dhe ai ishte Rodney Hunter. E njëjta gjë do të kishte ndodhur me mua, unë e njoh shumë mirë si producent, si DJ, është një nga të preferuarit e mi. Por në fund fundit DJ është aty për të kënaqur njerëzit. Dhe besoj se ai është tregu, është tregu i zgjut. Ju adoptu, ju adoptu audiencës. Është tregu shumë i zgjut që është adoptu me Shqipërinë dhe me klubin. E kuptoj. Po mu bravo qoftë. E kam fajnun që nuk i njoh DJ-et, keli ti i njeh DJ-et? Disa. Disa? Mua më pëlqen muzika elektronike, mua më pëlqen përgjithësi gjithë rrymat e muzikës, mjafton të jetë e bukur, po edhe elektronikën e kam qejf pasi kërcej goxhatë unë. E kuptoj, po, e kemi problemin ne që nuk e njohim mirë këtë lloj zhanri muzike. Nuk mendoj që është problemi që njohja e muzikës. Apo është problemi i DJ-ve që nuk na bëjnë ne të njohim, mund ta pëlqejmë turmës përpara ose i crowdit që duan vetëm muzikë radio që të kërcejnë. Ndërkohë që bota dhe gjithë DJ-t ka shumë DJ të mirë edhe producentë shqiptar që dinë bën muzikë shumë industri e ndryshe, ndërlikuar me konkurrent shumë të fortë. Në fakt është industri që prodhon miliona, ka shumë lekë në lojë. Dhe nuk i falet një pronari ose një biznesmeni që merret me këtë industri që ti boshatiset lokali vetëm nga muzika. Në fakt gjithë DJ-t kanë qef, Besi, un, Kulli, edhe kolegët tanë që janë këtu sot, kanë qef që ndoshta edhe këtë muzikën komerciale nuk është se e luajnë me shumë qef, a më kupton? Sepse 91-ta gjë ti vetë the që po dalësh nëpër 3-4 klube mëna natës në Tiranë. Po sikur jam në të njëjtin vend, nuk ndryshon asgjë. Kjo gjë. Dhe as më tepër nuk arrit dot të dalloj një DJ nga një DJ tjetër, qoftë shqiptar apo i huaj, sepse dëgjoj të njëjtën muzikë. Problemi është se ajo lloj audiencë. Pra, një DJ i mirë, një DJ se un kam punuar çik mbi 90 e kam bërë 90. Jo, një DJ i mirë i adoptohet audiencës. Kur e shef çado audiencë, ai jep audiencën që do. Është si ndeshja e futbollit. Kur luajnë këta Messi e Ronaldo do kënoqen në Europë që po shohin. Po është edhe DJ këtë mision ka, ai pamërsisht se mundohet promovoj atë lloj muzike që është pak sa më progresive, ai nuk e tepron. Po në fund ja fundi ka biznes. Ka dhe hile në këtë zanat. Unë do ka shumë hile. Gjen mënyrën për me gjen mënyrën intrigu. Edhe me dhon. Për shkak të majmë mundun, në 96-ën ka dalë Insomnia e Faithless. Qoftë më me albumin. Po, 96-ën doli nëpër pastaj nëpër lart e poshtë. Super memorie, vitesh, emrash, gjenci. Domethënë, më me që e futshin DJ-t me lezet, mi po, ka qenë vera 96-ës, fillun të vëndë gjithë fillun të apëlqenë, ndërkohë që në dimër të 97-ës... Arriti kulmin. Arriti pasaj albumi, kur doli albumi, si u ka pasyt... Gatë si DJ ka pasyt... Jo, jo, ka qenë albumi, prisi që albumi... Sa ma me tani e albumit. Kur doli albumit, pati një boom shqitjesh, sepse e këshin pregatit DJ-t gjatë gjithë verës, në për klubet ku do që ishin në për Ibiza, në për Ibiza, Mikonos, ku do që ishin këta. Kur ishin me pushime, e kishin dëgju, ishin rraf veshi, i kishin pëlqy, dhe gjatë dimri doli albumi dhe pati një shqitje, do mund që kaloi në derin gollë,
si disk dhe njëkohësisht krijoi edhe një efekt domino tek DJ-t e tjerë duke kriju më pas fillun këto picikata nëse më mend, fillun 96-ën, 97-ën, filloi domethënë ndryshoi edhe deri diku dhe muzikën techno. Asa periudhe. E kuptoj. Liri, me që ti e mbarove pjesën e detyrës së shërbyerin ne, që në fakt për ne është një kënaqësi shumë e madhe, më vjen shumë keq që të shkëputëm pak nga biseda. Jo, okay, unë... Po flasim për muzikën. Çfarë muzikë luhet për shembull në lokalin ku ti punon, ku ti je barmen? Çunat e din pak a shumë. Ajo muzika që mund përfaqësohet muzikë lounge, chill out, karakterin e Buda Barit, Super Club. Është një profilizim. Është një profilizim edhe lokal karakteri, edhe lokal karakteri shumë i mirë. Sepse është vetë muzika Buda Barit është një bashkim shumë lloj muzikash, shumë lloj karakteresh nga shumë vende të ndryshme. Të lë të shijosh edhe muzikën, edhe pijen, edhe bisedën. Sepse edhe vetë kokteli është një bashkim i shumë ingrediente që vin nga zona të ndryshme. Prandaj kanë munduar ta lidhë domethënë muzikën me filozofinë lokale. E kuptoj, ku shkon në për plazhe, ku shkon me pushime? Pëlqen gjitha, nga muzika klasike te muzika. Mos thua një plazh ku ke shkuar ke dëgjuar muzikë klasike. Ajo, gjithsesi pëlqen muzikë, domethënë gjitha muzikë, por që muzikë klasike është vërtet që un kam dëgju, është në Cannes. Është një plazh, plazh përballë, këtu afër. Është shumë komplet out, ka njerëz mosha jo të rejë, normalisht. Po, sigurisht ka klientelën e vetë edhe njerëzit që përqenë. Aty isha rastisht, sepse është ngjit me detin, edhe kishe një restorant shumë mirë peshku. Unë shkoj për restorantin, po bën një përshtypje atmosfera shumë relaksuese, sepse është shumë relaksuese. Në të gjithë vijën e bregdetit shqiptar, besoj ke lëvizur, jo vetëm këtë vit, por edhe... Këtë vit, jo, sepse kam qenë një zonë shumë e punë dhe nuk mendoja që do kisha kaq pak kohë për shku me pushime, por më desh me punu, kështu që... A kuptoj, por gjithsesi nga çfarë ke parë, si të duket? A ndan një ditë shqetësim me ne? Shiko, duket pak si një kakofoni muzike që nuk lë shije dhe nuk bën diferencë. Unë për veten time, nga që bëj gjithë vitin në lokale me muzikë, kam nevojë të shkoj paktën para ditës, siç thoshin çunat, që të pushoj. Pa unë kam shku me pushu. Do të më lënë kohë 4-5 orë me pushu. Mas ditën herët, s'ka problem, mund të vazhdoj ndaj mëngjes. Po në 10 të bësh parti, është pak stresuese. E unë fakt kam zgjedhë këtë vit për pushimet që parojnë, apo sepse aty është më qetë. Po, besoj aty nuk ke kështu parti apo DJ apo... Që edhe pasi do bëj diçka nga Kroacia, do bëj një kështu një travel, do bëj me makinë pa prenotu fare, do bëj një xhiro ku të pëlqejnë vendet edhe kështu që. Vazhdojnë shqiptarët ta frekuentojnë Shqipërinë apo janë stabilizuar sa i përket kërkimit, nuk e di, eksperjenca apo përshtypja juaj, sepse nuk mund të flasim me shifra sot. Jemi akoma në mes të sezonit turistik. Nga çfarë shihni? Apo semën mes, jo, është gati nga fundi. Edhe dy javë, dy javë sezonesh. Besoj që deri në fund të gushtit do të ketë sezon. Era parë shqiptarët janë treguar zyrë. Edhe 20 ditë besoj. Që mendojnë që ato para që duhet të shpenzojnë në jug Shqipërisë ose në veri Shqipërisë, mundohen të shpenzojnë diku ke fëmijët tanë për sa i përket turizmit. Dhe kjo është një gjë që çalo pak industrinë të natës në për jug ose në veri. Kjo është zgjuarsi, po është mungesë patriotizmi. Jo, nuk është e mirë, po shumë pushimet janë personale. Mos i ngatarrojmë. Ideja është se s'ky më parti në orën 8. Nuk bëhet 8, në orën 2 fillon, nuk është puna kështu më parë. Po, te patriotizmi pastaj është i problem. Se un kam, kjo është viti i dytë, viti i tretë, që unë shkojnë çeparo dhe gjithë e dim që ato për mur poshtë plazhi, un jap lekt atje, po as kërkush nuk i rregullon ato shkallët, pra un vërtet bëhet patriotin që nuk bëj pushime jashtë, si vet kam gjysmë po duhet ta bëjmë të gjithë patriotin. Por që nëse un bëj patriotin, ai që unë jap lek ose... Po mirë, ne patriotë duhet të shkojmë ke patas, janë patriotë që në event 50 euro dhomën në qeshorë? Exact. Edhe, për shumë, 7 kur, kur nuk din me shërby, kur nuk kanë kulturën më të vogët për të një mjesë mi mroma, edhe kur ta plasin edhe pjatën, kështu da qaj, da që më saj, patas janë patriotë. Sigur ta kam për bërgjë. Kanë ndryshuar pak atmosfera. Patas janë patriotë ke ndryshuar. I don't think so. Nuk kanë ndryshuar, ju besoj e vizitoni... Konstantimi im është ky, momentin që një zonë, momentin që një zonë konfirmohet, do destinacion. A të fillon atë fyhet? Lale, pregatitur për gjithë lojtë e fyrje. Seriozisht? Papa. Sepse ata e din që aty do të ketë pushues. Do të ketë pregatitur për gjithë lojtë e fyrjeve. Jo, tani ku po them fyrjeve, jo me të shatë me libër shpije. Po, po që mënyra se se fillon. Respektimi atij patriotizmit që ne bëjmë. Po, është një gjë, unë kam vënë re për shumë, edhe të kjo pjesë e shkumës.
Në disa vënde që kam qenë edhe vet, kam performuar edhe vet, po kam parë edhe shok tjerë që kam performuar, mund të them që kam ndetur edhe një orë gjysë duke lozur muzikë ndër hite më të reja, të vjetra, alternim, masiv, edhe prapë së prapë njerëzit të rinin sikur po pinin ai gotë çaj përpara, po të nxehtë, ndërkohë që ishte temperatura 40 gradë, ishin njësoj sikur ishin kafe, dhe në moment që doli zotria që hapi shkumën, aty iku. Filloi fest. Mbaroi çdo gjë. Siç fillon muzika e fortë edhe e lartë qysh në orët e para të mëngjesit, ashtu fillon edhe pirja e alkoolit. A është e vërtet kjo gjë? A konsumohet shumë alkool sot në plazh? Domethënë sot plazhi duket si një fjalë që është i barabartë me muzikë të lartë dhe alkool për të rinjt. Sepse në fakt gjë tjetër plazhet në Shqipëri nuk të ofrojnë. Për hir të zbërtetës. Nuk është se ka shumë argëtime, shumë lojra, variante të cilat mund të shfrytëzohen mundësive. Nuk arrita kuptoj, domethënë sepse gjithë mendojnë që alkooli ose një koktejl alkoolik, se zakonisht pihet alkool, të heq etin, por nuk është fare vërtet që të heq etin një koktejl alkoolik sepse alkooli të thanë. Të dehidraton. Bravo. Të pish një koktejl në orën 10, 11, në plazh, 40 gradë, 12, nuk arrita kuptoj. Un për vete nuk e bëj. Falë po pish dy votka sade? Po dra? Dy votka sade? Sa për të zju pajë. Se kjo nuk e flasësh. Po pyet për vete DJ ku? Jo, pyetë pyetë shumë që kam neti muj me këtë, kena punuar me ilegal tani. Edhe kjo zgjodet mes gjithë don uj, ky do të birra, ku të çarobi është kjo? Nëse Koli është personazh. Sa personazh afirmon. Është një gjë që është një gjë që rinia e kufizon shumë veten, sepse për shembull njësoj edhe unë kam kaluar, po këtë vit kam kaluar disa net në Imar, me duke bërë diçka ndryshe na puna ime, apo na të qenurit rutinë, çdo në qovë se vetë një. Thjesht, duhet të mundohesh të gjesh diçka ndryshe çfarë të bësh, jo se zbon mënyra më e thjesht me ik me shkum bar, në bar të kërcesh, të gjosh. Po nuk të afrojnë gjoma, për nuk e përmena kotë shkumën për para. Me fjallë, hapën dy lokatet më të fashme punën e shkumës. Dhe në çdo vend cept Shqipërisë që hedh syt, nga Shkodra deri në Konispol, nuk e di apo bëhet Konispol shkuma parti, nuk e di. Po nuk i punon truni pronarëve që me shpik i gjo, që me edhe ti të bën atraktive atë pushime 10 ditë që ke gjetur. Unë kuptoj shumë. Ti e di se do të shkuma, do shkosh aty, do futesh në shkumë, bam bum bum, do pish dy gota alkool. Jo, po kam përshtypjen që kur përqafohesh me njeriun e dashur, kam frikë se do të rrshkasi. Ti ikë. Ora me shkumës ka problem fare, nuk është problemi im. Problemi im është kur fillojmë lagen me birra. Aty no kur bie, mbi pik alkool në trup, un bëhet alergji. Është vërtet. Jo me birra, kur hedhë dhon, ka rase me shampanjë, ka rase me shampanjë. Jo, jo, po, shampanjë është shampanjë, është shampanjë që bën në prezë është demode. A, është demode shampanjë. Me një karos me korona. Një karos me korona. A, një karos me korona, do, kur mbjen trup mu i çik korona, do zë. Është demode, duhet korona. U fillon të ndali pusha ata. Ai kemi ideja që do biznesmen shqiptar, sidomos lokale, por në përgjithësi atë që kanë vënë në rajon nuk kanë shumë fantazi. Është thjesht fantazia ty është kokaina që ka bëj tjetri. Ata e din çfarë ka funksionuar deri tani dhe vazhdojnë pak a shumë në të njëjtën rrugë. Është do të bësh një shert asaj pastorin, fund edhe. Është fenomen. Ata nuk do. Është fenomen shqiptar. Është fenomen shqiptar. Është fenomen shqiptar. E bëre ti një gjë të bukur, u teci ty. U ta bëjmë vendin të ecën kështu, a kupton? Jo, kam përshtypjen që shqiptarët mendojnë që është shumë e thjeshtë ta argëtohesh duke pirë alkool. Edhe jo të bësh diçka tjetër, pavarësisht se kjo gjëja tjetër nuk është se është kaq e thjeshtë për të gjetur, po jo e krejtësisht e pamundur. Është vërtet, është vërtet. Ndodh ndonjëherë që shkon për tu argëtuar, për kthyer rutinën. Po mirë, do peshkosh, po ku të peshkosh? Jo, e kam absolutisht. Ti peshkon këtu aty kërcë ti mami, ti pa uriti sa ndush, më kupton? Nuk bë, ja, ja. Po eksagjeron pak. Ka vende, ka vende. Po ç'është? Ç'është? Jo, po mirë, ka historira të bukura shumë. Kemi historia po që pa. Ka historira që janë të bukura shumë si themi dot. Shiko, ne po tregojmë atë çka nuk na pëlqen nga ajo çka shohim në pushimet në Shqipëri, po ne bëjmë një dhe gjë, dhe kjo është e vërtetë. Jo, tani që mos jemi nihilist, mos themi nihilist. Folim për çeparojmë. Un vitin e kaluar kam qenë me dekanin e Akademisë Arteve të Penn State University, kemi shkuar në çeparo, kemi ne bile periudhën ka qenë qershor. Kemi ne 5 net atje. Ai u mrekullua. Shkum të çeparoj vjetër, domethënë që duke i pa ato rrugicat,
Do më s'kishe që më të bukur, do më dhe vetë kisha, do më s'kisha shkua si herë të drejtën dhe po, pash diçka që... Po, nuk të mungoj diçka në që paroj, në atë stil që paroj duhet të ofroj? Jo, ma si jo, përveç lopës i më kalotë për para në darkë aty. Ajo është e keqa. Ja, ishim rregull. Ajo ka një, është fantastikë, unë kam... Po, s'kishe gjë më të mirë, do unë relaksu se ajo. Jo, kemo, kemo. Zgjohesh, zgjohesh, ajo shumë e bukur, do janë vende të papamë. Do janë vende kërë vepra, për që... Po, kur do zgjohesh, të ato rogica që të pak kuruara fare, është lopa, është rëshqitet, po fshat po, jo i kuruar, nuk është turistik. Ose mund të tjetë në njërën që për momentin... Ose një fshat që ka deti, ka premisa që dohet një vënd turistik, jarë zakon që i mirë. Dhe ajo fillon që të një... Dhe ka gjitha premisat. Për momentin, për shumë, në qëfar më do dhe më ishë që të gjoja vetëm zhurma, makinash, ndërtimi... Ndërkohë që ti kishë ardhë në orën 6:20 në dhomë, në orën 7:00. Unë në orën 6 vija nga puna, kisha nevoj për gjithësi kur kërcisë dhe ma trapikë, po bëtë shtesë. Po, po, edhe duke që i lëndë gjitha gjëra, por në pikun e sezonit, a thua se nuk dalin ditët gjithë vitin për të ndërtuar edhe për të bërë gjërat gati. Zonë, lutëm, fike ma trapikëm. Oke, publicitet. Këputemi për pak publicitet. Edhe të mos harojmë, do të flasim pas reklamave për gjithë shka Liri ka përgatitur edhe ne po e shijojmë. Edhe për alkoholim, pse jo, për koktejlet dhe çantit. Edhe dytë tjera, edhe dytë tjera nga Liri. Jemi rikthyer. Personalisht mund të them që ky kokteili që Liri ka përgatitur për mua, më pas do t'ju pyes të gjithëve me radhë, është një shije që unë nuk e kisha provuar më parë, përveç se është kaq i bukur në pamje, me këtë trëndafilin sa nuk të zhgënjen pamja, shija dhe aroma. Çfarë është? Faleminderit. Atëherë, kjo është një koktejl me ekstrakt trëndafilit, që unë bëj vetë. Edhe është shërbyer një gotë different nga ato, nga gota klasike, domethënë. Thjesht tash edhe je vlerë koktejlit në vetë. Është një koktejl nga ato koktejlet verore, është disetant sepse bazën e ka limon, limon të freskët, të çeparojt. Edhe ekstrakt trëndafilit. Pastaj ka edhe ingrediente të tjerë, por që ideja e tij është de sociale, sepse vetë lulja është ndihmon me socializu. Është dhuron një lule për delikat si koktejl, edhe domethënë të lejon që të japësh jo vetëm një koktejl, po të dhurosh edhe një lloj. Nuk është thjesht një koktejl, por është gati një mesazh, një mesazh miqësie, një mesazh afërmitetit, një mesazh respektit. Si quhet? Nga gjithë do digjet. Nuk ka emër. Shumë nga do digjet. Po, atje. Sa të thua besit, që besin në ato seancë pa. Po, në televizion live, ti je vërtetën, jo edhe që na thu gjithë veç e veç. Pikërisht është live, duhet të vërtetë. Po, pastaj duhet ta pyes unë si moderatorja e programit, cili digjet është më i miri për ty në Shqipëri edhe vazhdojmë flasim për kokteilin. Te pauza, po thoshë që besi është DJ Paçi, më ka shëshur te seancat e mia para tek Planeti Vjetër kur i kishin shumë të përpara. Pastaj ngadalë kam fillu të njoh gjithë DJ sepse nuk i njihsha DJ nga një largim 13 vjeçar nga Shqipëria. DJ Paçi që ka luajtur lokalim edhe ka qenë kështu për krenari ka qenë Adi. Ka dalë qik nga muzika që luan zakonisht pa ka respektu shpinë në vendin. Edhe edhe uniformin e lokal. Me Kolin kemi bashkëpunu shumë mirë dhe super i lumtur me... Bëti gjithmonë të paperi, sepse... Koli, a di që vitaj, hapin e bëti gjithmonë, bëti gjithmonë me ato pikën e dopë që unë kam, Buda Barin, e hapte gjithmonë edhe unë në shkri që fakë, që si kalamake, përësit. Po që... Po, fise për Buda Barin, mos harrojmë që në fund vitë 90, Claude Jal me DJ Ravin kanë qenë superstar në Europë. Me këtë lloj muzike. Po, ku do të shkonin ata? Nuk ajo, ajo nuk kam dëgjuar legjenda që paguheshin në fund vitit 90. Po hyri në Shqipëri, goxha sukseshëm, po nuk e di pse në 90 kanë hap Budavajin Paris. DJ ishin DJ që hapen edhe lidhen konceptin e barit me muzikën. Koncept lidhe, është një për nivel marketingu, është perfekt, një muzikë e tillë. Mos harroni që ata kontribuan shumë edhe në revolucionizimin e muzikës qoftë edhe për muzika, ajo muzika etno, duke marr muzikën etno të shumë shteteve, që sidomos domon nga gjithë lindja, nga gjithë bota. Domos nga gjithë lindja, ato që futën në Paris, dhe në Paris po të veshërim më pas kemi Daft Punk, Kojak. Jo më pas Daft Punk kanë qenë. Jo, fillun pastaj në fund viteve 90 fillun duke rrezatu këto gjithë ato kultura që këta i futën, fillun të i fusin muzikë dhe
kanë arritën pastaj në gjëra të imagjinueshme. Ka bërë vetë. Mos harro edhe Gavin për shembull. Unë jam në gjithë miqtë tonë këtu dhe disa tjerë që janë, po të flas pak për muzikën house. Okej? Më shaua pak muzikën house që është pika e jetës time. Kush shaua më burr? Ai sekond. Buda Bar, influenca. Ta qoftë inshallah herë më. Po fala, po të them unë që nuk më pëlqen. Patjetër, është mendimi jot. Unë respektoj mendimin tënd. Dëgjoj, po jo që Buda Bar ka bën ndryshimin. Ka kontribut, thash. Asnjë lloj përqindje ke house music. Ka house, jo. Ka kontribut, jo. Asnjë lloj përqindje. 0.1 fare, absolutisht jo. House music është ajo që ka lind në ai prerë që është në fund viteve 70, në fillim viteve 80, që është moderuar nga Larry Levan i pari, Frankie Knuckles, Little Louie Vega, Dave Brown. O Koli, mos u bë serioz e burse. Nuk duron ai këtu fare. House music është po ajo tingull, është po edhe gjoje që është që pun të djetën, dhe në 2013 që vim për njësoj, është për një të tingull. E s'del kur nga moda, a? Po flasin motivet, po flasin për motivet që ka fut. Atëherë nuk qëtë mo house music, house music është komplet gjoje ndryshe. Ajo që farë thot Kolin ditët e sot me për shumë, është ka filluar e sa më shumë e mblidhet. Se nuk kam më lidhe për shumë, po të flasim atë që thot Kolin me ditë e sot me nuk kam më lidhe fare. Tashi është një loj, në vetë këngën është një loj miksimi me disë popit, etnik, alternativës, pak nga të gjitha brëndanje, pop, R&B, vokal, le të themi, gospel. Qenja, në fund fare, qdo gjë e baras lek. Baras lek, muzik komerciale, mund të themi, në mjetë. Për shdo gjë që flitet, në këtë studi për muzikën, për klapet, është e baraz bleshme, me lek në fund fare. Po, ndërsa, sa i përket pijeve dhe edhe kokteileve, nuk besoj që kjo është vetëm baraz lek. Baraz lek, dhe ajo që kjo është. Jo. Baraz lek. Është dhe knajsim o burda? Jo, kjo është absolutisht knajsim. Kjo nuk është vetëm komerciale. Por në fund fundit, dhe knajsia komerciale, jo, ado, ado, komerciale, e muzikës edhe kokteleve, edhe modës. Unë më mendoj kur hapi Liri Kolonialin. Edhe mori një vend aty që ai ishte vend i vdekur kur nuk ishte punu. Edhe pashëm Lirin kur e pashëm ku po e merrte po ndërtohte. I guximshëm. E po sinqerisht më erdhi keq ku po e shihta tash. Gjithmonë thon kështu. Ky është viktima e radhës këtu vend se kush nuk e kishte marrë atë vend, a më kupton? E shifsha kështu. Kur çuk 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 tash orë të futem mirë ta provoj. Boni trendin e vetës. U futa provova lokalin, provova koktejlet. Nuk është puna ke koktejle se un jam nuk marr vesh nga pijet. Un kam 15 vjet DJ dhe un kur shkoj në lokal më ver pi Bacardi Cola vetëm dhe ndihmë pi vetëm konjak, më kupton? Nuk bëj eksperimente me pijet, e shumë i thjeshtë. Me i përcaktuar. Dhe shkova aty dhe vetë mënyra se si ma shërbeu, mënyra se si ma shpjegoj se çka ka kjo këtu mrena. Është kulturë, nuk është vetëm lek. Ishte një rrisi për jetën e notës Tiron që unë edhe shkosha me shumë këndesi aty. U manipulove. Po normal, kisha parë pa ofendu barista të tjerë, pa ofendu barista të tjerë, sepse i kam miq, i kam shok, po kisha pa shumë barista që më shisnin të njëjtën gjë për 15 vjet, a më kupton? Edhe më thoshin kjo është shumë e mirë. Edhe ishte ndërkohë që provova gjona të reja. Genci, çfarë po pi Genci? A Genci po pi diçka, është një trend i vjetër, por që është i revizituar si muzika pak a shumë. Është thjesht një gin tonic, por me kastravec, pra marrë flagrancën e kastravecit shumë të lehtë. E ka marrë? Është e shishme? Edhe pak mendë. Është e mirë? Pra është disetant, është perfekt për verën. Unë jam dashnori i vjetër. Është pija ime preferuar. Unë zakonisht e pi, kështu që. Po, e kishe provuar këtë lloj miksimi të gjinit me kastravec për të marrë aromën dhe shijen? Është e mirë. Ja zakonisht. Do të thonë kam përdorur një produkt që më falni sekondë. Shqipëri nuk tregtohet, kështu që. Jo, pra pyeti. Dashuri vjen. Ai e filloi me kërcej. Shiko, tani do të pyes se çfarë po pi ti dhe dua të më thotë Liri çfarë të ka dhënë ti për të pirë. Oli është fiksuar pas votës. Çfarë ka tjetër tek pija e Gencit që është një produkt që nuk tregtohet në Shqipëri? Është një lloj gjini që është shumë i aromatizuar, zakonisht për tregun e Aziz Lindore. Edhe është me flowers, nuk ka një gradë alkoolike shumë të madhe, pra kështu që nuk vret, është fiks për verën, kështu që nuk ka shumë gradë alkoolike. Tani mund të gradë alkoolike të madhe s'bën për shqiptarë, do të thënë mbrapsht ato. Është para bash. Jo, është. Së bash. Pastaj ide te ideja e konsumit. Por ndërsa Koli po pi
Një klasik që pi gjithmonë. Ai do atë. Çfarë është ajo? Më ka përdor, më ka kërkuar përpara fillimit të emisionit, unë du vllaj atë që pi gjithmonë, e du me vodka, gjej vodka të mirë, unë mundova të gjej një vodka super të mirë. Madje madje në publicitet më tha që ajo vodka me shishe të kuqe, nëse mund është një ndër vodkat më të mira në planet, ka shumë do. Jo më të mirat, ke pesë më të mirat. Tek pesë më të mira në planet. Që ta dish, kulli është një pijetar shumë i mirë, një pijet shumë. I njeh shumë, shumë, shumë mirë. Sidomos shocat i ka fiksim shocat. Po që është dhe pi. Konsumoj gjonat, po që vahet në bazë të ambjendit, më të themi. Por unë kam një video, asë kërkush nuk e ka një video, kohli që bën shocat vetë. I bën shocat vetë. Po, a ka diferencë midis një baristi dhe një baristi tjetër në mënyrën se si e përzien qoftë edhe ato që ti e ke pijen të preferuar? Normale, kjo është pisa që mendoj që tre shëriku lokaleve me emër në Tiranë vujnë të lipasoje, sepse janë është lirë, janë çuna të tjera që nuk mund do t'i kujtoj emrat, janë shok ton të gjithë. Ja mund të jenë 7-8 njerëz për procesin. Barisat e mirë në Tiranë numërohen shumë me gishta. Me një dorë. Mund të kemi 7. Me një dorë. Po ta bëqivim tek 7. Dhe ideja është që ky është problemi. Të dyshën se si e the ti të dyshën. Nuk e di. Pesë po ti themi me çdo ditë. Dhe ideja është që ti nëse ke i ke ngel një vit më parë një lokal, i ke kënaqsh me një pije të mirë, me një shërbim të mirë, me muzikë. Po një lokal, edhe ti nuk e gjen vetë pije, është problemi i barisit. Ides. Është pica që për ne. Ora brenda lokalit dy barisat prosit një të njëjtën gjë, një ke njëri, një ke tjetër, të njëjtën gjë vjen ka shije të ndryshme. Liri më thuaj, kjo pija që përdor DJ Kulli, është një pije tradicionale, domethënë një koktejl, një përzierje tradicionale, klasike? Për herë të parë un këtë pije e kam bërë te Planeti Bilet, kam pas besin DJ që më shteste. Dhe un në fillim fare vija nga Italia me valigje, me çdo produkt, me çdo element. E merri është andaj. Po po, me frutat, me puret, me gjitha përpara. Ato, lisi isha e pjesa më e vështirë që do merja gjithë ato valigje me vete. Kjo është një vodka klasike thjesht, por që është në këtë rast është aromatizuar me passion fruit, me frutin e pasionit. Që tani është bërë shumë e modës sepse jo vetëm Shqipëri, por gjithë në botë. E kuptoj. Keli, çfarë po pi Keli? Dhe sa ke të gjithë ti Diri, vetëm shikojeni, domthonë se unë nuk e di, po nga ngjyra më ka gjetur. Unë jam në Europë. Dgjoj, Lero. Nga ngjyra është amfetamin. Amfetamin. Kjo ose ka qenë tani ajo, thua, si i thënë e Alandinit, e kursimeve kur ka qenë fëmi ky. E shikoj është vërtet. Ka një fat vërtetë sepse un ricikloj çdo gjë të vjetër, çdo gjë të vjetër, un kur dal me ato ultimet e mia që fal zotit. Edhe i përdor për kupa kokteilesh për ta përshtatur. Çdo gjë adaptoj. Edhe është bë pjesë tashmë koloniale që gotat janë anormale, nuk janë ato gotat normale. Nuk është një gotë si një tjetër. Eksakt. Po çfarë po pi Keli? Keli po pi një koktejl me rum të vjetruar, edhe pra është versioni i ndryshëm, është një daiquiri me passion fruit. Ndryshe nga ajo që po pi DJ Kulli. Do ta quaj Chia e Parajsës. Vetëm Chia e Parajsës. Dgjoj, kjo ime është më vuri drushë, ka shumë mirë. Është fort Keli ajo që po pi ti, ka shumë alkol. Asnjëherë në një koktejl i mirë, po pyesin sa klienta që thoshë, "Ok, po kur ti jemi te lokale të tjera, si ta kuptojmë një koktejl që është i mirë apo jo?" Ajo përgjigja ime thjeshtë që nëse një koktejl ndjen me shumë se sa një aromë, me shumë se sa një shije, mos ket asnjë një shije dominuese, për mua është kokteli i mirë. Pra kur ndjehet lidhja e gjithë ingredientëve, pra ti ndjen pak çdo gjë, edhe limonin, edhe passion fruitin, edhe rumin, rastin e kolit edhe vodka. Po, sekond, passion fruitin kush e ka nga gjithë DJ-t? Jo, atë ka koli. Është sepse si ka imagjinuar unë? Okej, okay. Kolë të rdiu, por DJ Kulli. Së kolë të rdiu ose DJ Kulli. Qëfar po pi DJ-at Disha? Shumë e mirë ishte. Disha si kam bëjë gjo me... Pra është një nga ato tendencët e reja që unë këtë vit kam kërku ta implementoj. Ja prit, Disha nuk e njef mirë alkoholin edhe nuk e ka porositur, besoj, të këtë për para emisionit. E ndjen qëfar shie, qëfar dalon aty brënda përzierjes? Limon, lajmë, okay. Mësak, besimin. Lajmë. Shiko, është edhe shije pak e veçantë, jo. Është vërtet që ka është vështirë për të zbërthyer limonit, por ka gjinxhe që nuk është një ingredient shumë i përdorur nga ne, nuk e njohim thjesht. Vodka nuk ka shumë karakter, kështu që nuk është vështirë ta ndjesh, pra ose je profesionist si e dashur. Meqense Adi pi zakonisht njeh shumë mirë konjakun, është ekspert konjakut. Në atë rast gjinxhe që është pak pikant,
është shumë tretësi mirë, është shkrin undyrat, pra është me besim. Është perfekt për verën, edhe për ato që duan të mbajnë linjën. Okej. Duhet të jetë me kujdes sepse është gjithmonë lidhur me alkool dhe alkooli dim gjithë. Domethënë bën efektin e kundërt. Po që ajo është diçka nga ato të reja, ka një emër, po s'ka rëndësi emri sepse pastaj ndodh që shpesh nuk i dhe emra, apo sepse shkon një lokal tjetër dhe thotë, "Tutje, më bën një, kujtëm një Aja ka emrin Kamasuta në këtë rast. E shemë që i këshu i vetë ka. Kani e hapë, kani e hapë, ma vërë i zhullu. Po që, do që shkojnë të një lokal tjetë të tudemo, bë një koktel me filan emër, edhe barmën i meti që i këshu i stepër, se nuk është një nërë ato gjërgjit koktelet që duhet normalisht të adin gjithë, të bëjnë mirë gjithë barmën. Êshtë për te i një unë dhe basë. Ato linjat e koloniale që gjithmonë ne kërkojmë bëjmë diçka të ndryshe, shumë ndryshe nga tjetër, përveç se ato 60 koktejle klasike që ne bëjmë gjithmonë. E kuptoj. Keli i përdor koktejlet, të pëlqejnë koktejlet, i shijon? Je qefli koktejleve apo jet klasike? Po, zakonisht vetëm Bacardin të përzier me kola më suporton stomakun delikat. Pasi me alkoolin kam një raport shumë dashuri urrëtie. E kam dashuruar shumë dhe tani po e urrej shumë. Të ka vrar. Paksa. Paksa, mund themi. Gjithsesi ky kokteli që nga shumë i lehtë falenderoj, të lumshin dot çka. Shiko, sasia alkoolit është e njëjtë me një Cuba Libre, që është rum e cola, ajo që thanë pa bërë reklam Bacardi apo kokteli. Okej, pardon. Edhe por thjesht është fshehur mirë. Jo është Jo, më fal, se dua ta pyes edhe pak Lirin. Ti do mlohesh apo çe pyet Lirin, do kujt na bën ai pjesë, a? E kuptoj, po më thuaj edhe çfarë po pi Abeli ndërsa. Ndërsa Besit i kanë bërë një koktel tjetër, është me shijen e liçit. Liçi është një frut ekzotik që vjen nga Azia orientale. Edhe është komplet gjetur i ka thonë ndryshe, se nuk ka jo ka fjalë. Nga ajo shije komplet, jo, i shkon edhe me qetin. Po kishim pak shkumë, ka ngjerë ja pak si brëmsh. Tani e bën si mulk shaolinë. Baza po, ama baza është botë, tek është shumë evropiane, kështu që baza është botë shumë evropiane. Edhe në parë që jemi takuar bash mbaj mend se një koktejl me shije till ka bërë edhe ishim në fillim se u çuditën nga të gjithë ato ingredientët edhe gjëra që për mua ishin thjesht gjëra shumë gjëra edhe gjëra çuditshme. Hën? Brirët. I kishte haruar në Itali, nuk i kishte marrë se kishte kalu dogana, por u çudita se edhe po haheshim më mend, s'më bën dot që tap me dy gota, dhe ishte bënte diçka me një tigan, dishte sheqerin, por ma shpjegoj, gjithë që nuk e mbaj mend totalisht se isha... A, dhëtja shishme? Ishte, po ishte në shije shumë e mirë, ma shpjegoj, po ishte në të njëtën kom, kishte bërë edhe efektin alkoholi edhe... A, ka qenë një koktel me fruta, po i bëm flambe. Si? Ja ta dëgjojm pak Lirin. Koktel, është koktel me fruta të fresta, por flambe. Flambe? Me zjarë, me flak. A, me zjarë. Ishte... Ja, unë duhet të kompletoj Lirin, pasi një farë mënyre në përmjet një gjinit zakonshëm që mund tjetë, nga ka dhënë shijen e verës. Absolutisht, edhe një shije dhe me thënë që nuk e kemi provuar më parë. Ani po kuptoj që kemi hyrë sezonin e verës, nuk ishe kuptuar koma. Fakt po dalim genzi për fat keq, por neve e nisim... Duke punu s'pa kuptojnë farët. E pra, neve e nisim nesër verën. Keli? Unë jam punë akoma. Ti je në punë akoma. E kuptoj, prandaj nuk je edhe shumë entuziast sot. Jo, nuk është aty vonë, po. Ku është? Nëse lëre tutem. Mos më shikoj shumë. Ja, gjithsesi për gjithë ata që janë në Tiranë edhe punojnë, këtë vit siç thash në fillim fare janë shumë lokale verore që mund të rish jashtë, ambient të hapura. Është edhe koloniale gjithmonë që është mbyllur, por që në plazh. Koktejlet, sa frekuentohen? Besoj ka hyrë kultura e koktejleve, të paktën në gjitha ato klabe që bëjnë atë muzikë për cilën folëm pak më parë. Jo, është e çuditshme, po nuk i shërbejnë koktejlet, e di pse. Nuk i shërbejnë? Jo, sepse vonohen dhe humin lek. Koktejli do ko. Që kanë stakuar në ligu, zonë. Do ko, dhe pronarat në lojnë koktejlet, sepse vonohen baristat. Për përgatit i koktejlet, ato bëjnë 20 Bacardi Cola, long drinke dhe nuk... Edhe ato e tin shpejt. Një pyetje kam. Kjo që po flisni ju ka të bëjë me këto klubet me emër të mëdha. Po ato të voglat janë ca
që ndërtohen me ca kashta, me ca drunjë. Ato kanë më shumë kohë. Ato duket thjesht sikur nuk kanë as lira aty mrena. Është fshatar i zonës. Mirë, mirë, po pak. Çka bëu atë dhe zgjidhën. Po bëj sekond mrena me bëu vet. Më fal sekond. Ke pas. Sepse unë e bëj vet, them. Po vet po, mund ta bëj. I sikur se duhet për mrena, po ke pas edhe se ka me 10ra. Ke vende të tilla që janë me kasht, me 5 drunjë. Ku futemi thonë atë duk shuk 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 shuk. Ato janë më të bukur me USB, i afus në kompjuter dhe do vesh këtë muzikë. Po më kena qenë dhe neve në ndjesë. Tu duhet të jesh absolutisht në një plazh dhe në një lokal të personalizuar. Ka. Domethënë Shqipëria ka lokale të vogla, kështu si thonë. Ja, mundsi. Shqipëria ta ofron dhe këtë. Jo, ka lokale të vogla. Bilës kena qenë, ne kena qenë këtu, mbyll klubi, ka mbyll policia ku po lushim ne. Festivali çfarë? Kena qenë bashk. Ne gjetëm një klub e zgjum nga gjumi atë çunin e shkret. I dam sa ne ishin në dorë. I dam sa ne ishin në shufri farë. E keni lokalin tuaj, thaj bëm koktelet vet. I dam nuk e di sa lekë. Po ndoko gjithë pushuesi që kishin për festivalin erën gjithë aty. U zhvendosën. Dhe ai u bë qendra e vëmendjes pa pritur e pa kujtuar as kur rastësisht. Kot farë, pa lidhje. Un disha Bugi, kush tjetër? Çunat vjen. Se di kush ka qenë? Me gocat, nga që di që ta të lira. White Russian. U s'kam, jam porosisin shqiptarët, apo ja? Po, White Russian, po, qëfar është ajo? Êshtë me tepër dimëror, sepse është shia e kafes, e kaluës, në të rrasë që është një ngërët, edhe vodka. Pana, për definicion, është shumë dimëror, e prasysh, edhe porosit, dimër është po, është në ato kokelet. Unë kam dhe një, e shërbet e kjo gota exact, Biles. Më të bëjë qëfar po pi vetë njëherë. Edhe qëfar... Fa që të bëjë pytin, fa. Qëfar pi? Emri dashuri state, si ka emri në kokteli? E pra, se në ta pyrës ja. A unë emri me kajpirinjen. Kajpirinjen, po. Jo, dashuri state që ke... Koktel, thu ti, apo dashuri? Dashuri për 20. Jo, koktel, alkohol, alkohol. Ja nuk marrë. E mbytë. Zidhë njënë të shë. Koli, nuk shën ka DJ, që ka edhe moderator. Po Koli është këshuar. Si e kaluar, 12, nuk ka më Koli, jam këtu. A, ke fillu punën. Në pas, unë po e mbaroj punën, më vjen mirë që, më vjen mirë që je ka që gatshëm. Nëse si unë po pi një whisky. I preferuar jot dhe qëfar po pi? Atëherë, koktelimi i preferuar është kajpirinja. Për disa arsye ndryshme. Por që tani po pi një whisky e trëndafil. A i është një trëndafil i bardhë? Jo, kjo është një, është thjesht dekoracion. Është shija ndërkohë. Shija trëndafilit, po, shija trëndafilit me whisky. Ajo është senca që kam dhe unë në koktejlin ti. Exakt. Jo, ajo është, ka 4 ingredientë, dërsa këtu e në thjesht 2 ingredientë. Është shirup trëndafilit, ose uj i petalev trëndafilit, edhe whisky. Është një në ato gjetjet e mija verore, në këtë ras pa një pje shumë dimrarë, si është whisky, ti japim pak ma flowers, më delikates, më aroma, atmosferë. Exakt, pra është pra të kategorinë e njerëzve që duan të rinë gjithmonë kanë atë karakterin e fortë, duhet të rinë të whisky të ato pjetë me shumë karakter, po që dashi pa da, e thyen pak. Qik, bravo, është. Po, më duket që trëndafili është diçka që ti e përdor, është e përdor pak shpesh, karakteristike po, e kokteleve të tua. Nështë është edhe përjardhe nga Shkodra, unë jam rritë me ato limonatat me shrup trëndafilit, kështë që bëtë, ka që një përullë që në meshë në Itali, ati nuk e gjesh, nuk është mujtë të ta gjesh në Itali, unë merja porësit e gjyshën time, përgatista jo atë shrupin trëndafilit, e thonë, kalore se të refugjat, gjithin alonim të avion, për vajin, për djathin që i meni gjithë nga Shqipëria. Dërsa ti për shurupin e trëndafilit. Që është këgjohem, të shumë, po ku ti gjohem, ka bëhe më majë. Jo, së më ka nalua si e për fatë, por që, po kishe shumë sukses. Atje, thash, okej, dhe sa jo ka shumë sukses atje, pse mos ta ri përsëris edhe në Shqipëri, kështu që edhe ku ka pasur edhe tradit e shqiptarve, pa mërësisht se... Edhe shumë njëzë e pranojnë, e duan, e shumë femërore, në të ndrejten, lullja, por që vere që ka shumë meshkuj, që nuk e refuzojnë, ju pëlqenë. Një baristi mirë, nga dora e kujtë preferon të api një koktejl? Unë në Shqipëri zakonisht pi birë. Në Shqipëri si ka birë? Kam pi shotë, jo, e besesin që kurë sinë, nuk kam besesin. Jo, jo, edhe kur dalë jashtë, përvesë atë në barën që unë njofë, ose kur duha. Po pse, janë mërzitu shumë koktejlet? Shiko, gati është një rritë, pishë i koktel për mua, duhet të shioj, përveç atë në rrasë që unë shkoj një barë, thjesht për përvu dorën e barën, të adik me këtë kam bëj, ose thjesht
ti e kupton e njef e merr vesh. Moderator, po shërben. Ai do të marr një tjetër vesh. Do bëj diçka, është sigurt. Siko, ne po shkojmë pak a shumë drejt fundit, edhe unë nuk e kam ndier kohën fare, besoj edhe ju nuk e keni ndier kohën, dua t'ju pyes kur do t'jetë parti e radhës për t'i lajmëruar gjithë ata që janë fansa tuaj, pse jo, me shkemi mundësin. Se cili ka partin e vetë, unë jam në i festival. Ku t'i gjenë? Drimadës, si Turtle Fest quhet, premten jam aty. Të premten, DJ Kulli, kapun e Paris. Kapun e Parisin, vendirit. Ku do t'jesh? Ku do t'gjenë ata që e pëlqejnë muzikën tënde? Mund t'jemi më lokalesh? Zona turistike pak a shumë. Zona turistike s'mund t'jemi, se t'jap kam dhe bërdin edhe kam shumë fort. Dhe kam nga një zonë e blogut, zhvendosim prej për shumë. Bërdo dy isha për hapja. Me thënë, nga, jep pak a shumë në Tiran. Nga foljet e lëlipo. Në Tiran. Nga foljet e lëlipo. Abili, ku do t'jesh? Unë jam qëndër Tiranës në blok, bar veror, përgjithsi shumë i frekuentuar kohët e fundit. Ata që t'njojnë e di ku do t'gjejnë. Keli do t'jetë në punë, do t'jetë në Channel One. Në qoftë se do t'gjesh pa kohë, mund të shkosh tek Abeli, ose mund të shkosh te Liri për të shijuar. Se kjo nuk bën të parti me shkumë, duke, nuk me të pjesë në të parti me shkumë. Me që do jeni në Tiranë, mund të shkosh edhe tek parti ku do t'jetë DJ Kulli. Ndërkohë që Genci, ti do të mbetesh në Tiranë, do të lëvizësh këto ditë? Këto ditë, deri në weekend do jenë Tiranë. Do më thonë, weekendeve jam jashtë Tiranë, tani të themi të jemi të sinqertë. Kam fillu, nuk e kam më të natyrshme që të shkoj dy javë jashtë Tiranës. Ka fillu mungoj. Është shumë. Nëse mund t'iki, mund t'jem një javë, mund t'andaj, do më thonë një javë këtu, një javë këtu, diku që mund shkoj për shumë, zem një alë, ose në Drimadhë, një javë du t'jem se zbën Tiranë, pasaj një javë tjetër, pasaj shkoj diku tjetër. Do me thonë me segmente, me segmente pushimet. Tirana dhe nuk është është vëndi më magjik në botë që mund të existoj, po ka shumë kontakte dhe gjëra që... Mos harrojmë që, do më thënë, vit në kaluar për shumë ishte Festivali Venecias. Absolutisht, duhet ishit pa tjetër... Promocionin e filmit, si vjet kemi një film tjetër. Çdo vit në del diçka, e cila më detyron të jem Tiranë, po të thuse... Çdo verë? Asë njëherë mos jem kontakt, bile vit në kaluar... Më vjen keq për mungesën patriotizmit, isha në Korfuz, por se gjithë koni isha një e-mail duke dërgu e-mailet, duke marrë e-mailet, jo prit biletën, jo bëj këtë, jo regulo hotelin, jo final cutin, jo titrat e fundit. Gjithë pregatitjet për... Malkoja vetëm se nuk isha në Tiranë. E kuptoj, duhet ishe në Tiranë. Dhe këtë fundjavë, dhe se të ishë Tiranë. Jo, këtë fundjavë. Këtë fundjavë, jo. Genci do t'i bashkohet grupit që do t'i largohet nga Tirana, ju vazhdoni të qëndroni në Tiranë. Unë ju falenderoj të gjithëve që ishit, ju uroj pushime të mbara, të gjithë atyre që do të nisen me pushime, keli do të di edhe dita jote, mos u mërzi, pak ditë, edhe pak ditë punë. Falenderoj mbi të gjithë ata që na kanë ndjekur nga nëntori i kaluar e deri në fund të këtij korrikut, në këto momente kur data tashmë ka shënuar një gusht. Ne jemi futur në muajin e gushtit. Ka qenë një sezon i gjatë, një sezon pak i vështirë sepse ka qenë i pari, por ne kemi pasur bashkëpunëtor shumë të mirë, kemi qenë një grup që ja kemi dalë të paktën në këtë sezon të parë edhe shpresoj që do të rikthehemi me shumë